Mister Ezedilli, ju përshëndes. Kemi ardhur sot me kamerën tonë në Galerinë Kombëtare të Arteve dhe kam pranë drejtorin e këtij institucioni, zotin Artan Shabani, me të cilin ne në fakt edhe herë tjetër kemi biseduar për gjëra të këndshme. Sigurisht për gjithçka të mirë dhe të bukur që ndodh këtu në Galerinë Kombëtare të Arteve. Përshëndetje. Përshëndetje juve. Faleminderit për intervistën. Faleminderit që po pranoni në fakt mes punëve të shumta dhe aktiviteteve të ngjeshura që keni si institucion. Na vjen mirë që edhe pse është një stinë e nxehtë, galeria nuk i ka ndërprer aktivitetet, por vjen hapur me të gjitha sallat e saj, duke filluar me pyrytat të ndryshme deri tek ekspozimet më të fundit të piktorëve me emër, të cilët ju zgjidhni të ekspozoni këtu. Aktualisht jemi në sallën e realizmit socialist, një ndër sallat, le të themi, në sallën më një ndër sallat më të mëdha që prezantohet linja e realizmit socialist. Keni vendosur jo më kot ta rizgjoni, ta risillni këtë? Ideja është që në 4 vite, në 5 vite, në 6 vite, pra çdo pikë muzeale ose çdo linjë muzeale është mirë që të rinfreskohet. Rinfreskim do të thotë ose rivitalizim. Do thotë që ai publik që e ka për kulturë ose ka për traditë apo e ka për edukat prezencën e tij në teatr, në opera, në qendra edukative, në qendra kulturore dhe në rasti konkret në Galerinë Kombëtare të Arteve, nuk mund të shikoj pafundësisht të njëjtën pikturë me të njëjtën bilet. Pra, sa herë që vinë që prihet një bilet, nuk mund të shikojnë të njëjtat gjëra. Kështu që në respekt të publikut, në respekt edhe të fondit muzeal që ne kemi që janë rreth 5000 vepra, kështu që kjo do të ishte mirë të rishikoj dhe jemi në fazën e zgjedhjeve të veprave. Mbi çbazë ndodh ky rifreskim, mbi bazë periudhash apo mbi bazë autorësh? Jo, mbi bazë autorësh unë do thoja jo, sepse kur ne flasim për emrat e artistëve, ne kemi artistë nga fillesat e pikturës shqiptare dhe deri tek arti bashkëkor, nuk mund të punojmë në bazë një simpatie personale të një vlerësimi që do thoja që mund të ketë një drejtues apo një kurator apo një kritizer arti. Bazat janë të tjera, pra ndërtohet sipas periudhave. Brënda një periudhe ka një dinamik shumë interesante, sepse ne nuk mund themi kemi periudhën e realizmit socialist dhe të jetë vetëm ka që thatë. Sepse brënda 50 viteve me njeri unë ka ndodhur në metamorfozën e vetë lëvizjet të shumëta, në vitë 68 këtu ka pasur një lloj tensioni kulturor që nga dalje e Varshavës, traktatit. Në fakt kanë pasur dhe lidhje politike dhe zhvillime paralelisht edhe në çime politikon, kanë dashur apo s'kanë dashur? Sigurisht që nga rënja e murit Berlinit, me rënjën e murit Berlinit, pra është një moment që kulmon, të themi, momenti politik, gjeopolitik, kulturor, pra ndryshon historinë e botës, do thoja, ose të një pjesë të konsiderueshme të botës, sepse është politika, është ideologjia, është kultura dhe ne manifestojmë kohën që jetojmë, manifestojmë ai që quhet dizaxhi social, pra shqetësimi social, tensionet e një shoqërie, por dhe pse jo kënaqësitë e një individi, të një shoqërie, të një familje, pra artisti ekzalton në mënyrat nga më të ndryshme, le të themi. Pra duke u kthyer tek kjo linjë muzeale, kemi dhe këto vitet e kalimit, siç është periudha nga para 90-s dhe gjashtë mbas 90-s. Pra nuk ndahet me thik një njerëz që ndryshon sot me nesër. Ajo pjesë interiore, ajo pjesë e brendshme manifestohet, por dhe ajo ka nevojë për kohë, sepse njeriu ka nevojë të njofi vetën në një proces të ri, në një moment të ri. Pra duhet parë, ona këndvështrimi tematik, ona këndvështrimi historik, por që për të bërë një punë serioze dhe një punë të kualifikuar, gjë më e mirë cila është ajo që të jetë një grup njerëzi që janë të specializuar, pra të ketë profesor, të ketë kurator, të ketë drejtor muzeume dhe nga vendet e lindjes. Këto kuptohet që kanë një kosëm në buxhet, sepse jo të gjithë janë të predispozuar që të bëjnë vullnetarin, le të themi. Dhe me një grup njerëzish mbasi do të kryhet ky grup dhe është duke krijuar dhe nga ish drejtuesi edhe të Galerisë Kombëtare, siç është zoti Gëzim Qendrë, për shkakun që unë e kam ftuar dhe e përsëris ftesën, do ndërtojmë linjën e re. Cilat janë, le të themi, ato pika me të cilat do të përvijoj Galeria Kombëtare e Arteve përveç këtij fondi për të cilin ne sapo folëm? Sigurisht që jemi përpara pushimeve, por më pas ka disa plane, ka një kalendar apo jo mbi të cilat institucioni duhet funksionojë.
Infeksios, institucioni funksionon në basë një vizionit. Vizionit ndërtojt në ko dhe kjo ko fragmentojt ose ndahet në basë një kalendarit ose të asaj që quhet agenda artistike e institucionit. Agenda që kemi pasur dhe në këto muaj ju e keni parë si që dhe publiku e ka parë si çfarë ndodh konkretisht në Galerinë Kombëtare të Arteve. Kur ne flasim për sezonin e pushimeve, kjo është një gjë që në këtë vit është jashtë mentalitetit tim, është jashtë mundësive të mia, po dhe jashtë imagjinatës time ose mundësisë kohore, sepse nuk e kam luksin në një fjalë që të impostojmë në një vend balear apo në një vend malor. Basi pushimet i kam shumë të reduktuar, bez fjalë për pak ditë. Galeria nuk ka pushime, sepse njerëzit kur janë me pushime, me të drejtë, çdo thot fjala pushim, nuk do thot vetëm Bregdet, do thot Muzeumi Kombëtar, do thot qendrat arkeologjike, do thot Butrint, do të thot Muzeumi i Krujës, do thot Galeri Kombëtare apo një udhim në Korçë. Pra, ajo që quhet turizmi kulturor. Ajo që dhe ne shqiptarët kur dalim jashtë kufive për pushime e praktikojmë dhe vetë. Atë nuk e di. Unë jam përgjegjës për agendën time ose për atë kalendarin tim, të themi. Por që më rezulton që shumë miqtë e mi, për shembull që shkojnë jashtë Shqipërisë, kanë një interes, të themi, kulturor, po që nuk mund të vë duart në zjarr. Pra, Galeria Kombëtare në këtë moment ka dy evente, dy ekspozita, të themi, tek ekspozitat e përkohshme. Kemi piktorin Gazmend Leka, që prezentohet me 31 vepra në vaj nga një koleksion privat, një koleksionisti të rëndësishëm shqiptar, dhe është një ekspozit që pondiqet me një intensitet edhe me një kuriozitet të konsiderueshëm. Kemi dhe dy artistë finlandezë që vinë nga Helsinku, dhe kjo një ekspozit e artit bashkore, e freskët, me një dinamik ndryshe, shumë interesante, dhe artistë me gjithë përmë për të admiruar dhe artistë profesionistë. Me njerë në basyre në do të kalojnë në muajnë gusht, kështu që nga nxehta përsëri në të nxehtë, si punë e qajt kinesë, të themi, që do të kemi një ekspozit, të themi, jo retrospektiv, po do të jetë një ekspozit alestuar ndryshe nga piktori Adrian Cene, sepse do ketë një instalacion me kolaje, gjë që ai ende nuk e ka prezentuar për publikun shqiptar. Do të kemi një artist shumë të mirë shqiptar që jeton në New York, Helidon Gjergji. Helidon Gjergji do të prezentohet me një instalacion video, shumë interesante do thoja. Kujtoj për publikun që Helidon Gjergji është për shembull një ndër ata artistë që ka fituar si artisti më i mirë në Biennale Manifesta, në atë vit që u bën në Spanjë, besoj ka 3-4 vite, Tina Bi Festival në Republikën Çeke në Pragë, disa muzeume shumë të rëndësishme si në Maltë, në Rumani, muzeume kombëtare. Pra një artist elitar do ta konsideroja dhe profesionist, po aq edhe i rëndësishëm Adrian Cene në piktur, dhe jo vetëm në piktur. Kështu që këto do të jenë ekspozitat e gushtit. Po shoh që po tentohet edhe në format të tjera arte, se ju folët pak për instalacionin, pra po kalohet pak nga jo korniza e përhershme që ndoshta shumë prej nesh janë mësuar që të shohin të ekspozuara në Galerinë Kombëtare të Arteve. Kjo do thoja si punë i në tavolinë, që kur shkon për drek edhe përveç pajdaqeve ka dhe gjërat të tjera, kështu që përveç mishit ka dhe guzhin vegane, ka dhe guzhin vegetariane, pra është një gastronomi e gustos vizuale, asaj që mënyra se si shikohet, si gustohet, si konceptohet dhe se si edukon me atë që bën, me gjesin që mund të jetë një performance, mund të jetë një video art, mund të jetë një vizatim, mund të jetë një film, pra mund të jetë një piktur, mund të jetë një skulptur, mund të jetë dhe thjesht një bised. Pra, është mënyra se si komunikon me publikun, tek publiku dhe si e përcjell mesazhin. Te kalendari, unë do të shoja edhe këtë që kemi dhe një kalendar për bashkët me Kosovën. Në këto muaj ne kemi pasur artist nga Kosova, siç ka qenë Albani Mani, që erdhën mjaftë rinë dhe ishin pjesë e performancës së tij, pjesë e spektaklit, të themi, ose të ftuarit në këtë spektakël, për që më korekt. Kemi pasur artistë të tjerë, përsëri nga Kosova, ne kemi prezentuar projektin Kosovë, të shpimi Mulliqi tani kemi rreth 20-30 skulpturat satires në skulptur të Uranajdarit,
Dhe në muajnë shtator, kemi ngelur dakord që të kemi një ekspozit të rëndësishme të artistit madhë kosovar që nuk jeton më, që quhet Simon Shiroka. Mëtej do të kemi Sadi Kacelin, artist shqiptar që në fillesat e ti, në rinin e ti të ershme, ka qenë ka jetuar në Paris, miku i Matisse edhe shumë personaliteteve të kohës në atë periud, në atë që quhet La Belle Époque në Francë. Pra një retrospektive, mjeshtrit Kaceli, po do të kemi dhe mjeshtrat të tjerë shqiptarë të pikturës shqiptare që janë i moshë të konsiderushme, si që është Sali Shiaku, që është një autoritet, unë do thoja, sepse në Shqipëri kush është autoritet i artit apo i kritikës, meriton e para respektin, respektin e brezave, sepse ajo që çdo gjë është interesante në artë, por jo për hir të asaj që është interesante, ne duhet të harojmë se bi të kujt jemi. Dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme për çdo vend, për dinitetin e vendit, për respektin që ne duhet manifestojmë baballarëve tanë, sepse artista si Kaceli, Shiaku, Kamberi, e tjere tjese se nuk mund bëj një, sepse janë dhe të shumë, ne duhet i vlerësojmë, dhe vlerësimisht duke i ja prezentuar publiku shqiptarë. Gjithë këto ndryshime dhe gjithë ajo që ka shijuar publiku shqiptar deri tani, si është pritur nga ata që janë, le të themi, shijues të asaj që ka ndodhur në Galerinë Kombëtare të Arteve? Po, ajo si punë e verës. Për shembull, këto ditë isha te kantina Marika, te kantina Bardha dhe njojta një degustator, një kritik verërash, që është edhe presidenti i sommeliers. Pra, një gjë duhet gustuar, duhet shijuar dhe para se sa të kthesh një përgjigje imediate, duhet menduar, duhet shijuar, duhet ndjerë në palaton interiore, që do të thotë palato ka lidhje me shijen dhe interiore e brëndshme. Tek publiku shqiptar, unë kam vënë re që energjia pozitive, që Galeria Kombëtare në mënyrë jo hermetike hapet, kjo është perceptuar, është ndjerë, sidomos dhe, jo sidomos, po tek shkollat, tek të rinë, tek të reja, sepse janë ata që shumë shpejt i kemi 20 vjeçar nesë, 30 vjeçar dhe është tek edukata. Pra, ajo që ti do mbjellë sot, do korë është nesër. Në qofë se mbjellë beton, nesër do të kesh palate 20 kaqë dhe do të ankojsh për pejzajin. Në qofë se sot, me një sensibilitet, punohet për energjinë alternative, punohet në respekt të natyrës dhe në këtë rast në respekt të brezave, nesër ke një rini më pak agresive, sepse rritet bukur, rritet me një estetik të kuruar, me artë, me kulturë, dhe në pamundësi ekonomike, sepse të vish në Galeri Kombëtare, të shikosh ekspozitat e radhës, kushton 0 lek. Kështu që nuk duhet një sforco e madhe që të... Sepse, si e kemi thënë dhe si kam thënë në emisionet të ndryshme, kultura rëmbehet, nuk ta falës kush. Por i kthejmë të njërë të ambientin në cilin ndodhemi. Si është pritur, sepse shpesherë paragjykohet ose keq gjykohet kjo periudhë e realizmit socialist? Jemi në njërë pak skematik në gjykimin e periudhave, thjesht i politizojmë dhe nuk gjykojmë artin ose punën që është bërë në x periudhë. Më rezulton totalisht e kundërta. Pra, Galeria Kombëtare ka disa sala që prezanton linje muzeale dhe është realizmi socialist. Unë mendoj që ne kemi një problem të madh me veten tonë, kemi një problem të madh të mos pranimit të asaj që ne vërtet jemi, dhe ne duhet shikojmë mirë para pasqyrës tonë dhe të shikojmë veten tonë dhe mos të përfytyrojmë diçka tjetër si mask e asaj që ne nuk jemi. Ne kemi pasur realizmin socialist, na takon ta konservojmë, ta publikojmë, ta shesim si imazh në botë, sepse është një periudhë që na takon ne, siç i takon Rusisë realizmi i tyre dhe ata e prezantojnë në botë, dhe ne do krijojmë mundësitë që ta prezantojmë në botë. Siç bota ka periudhat e veta dhe i prezanton, që nga arti, ku diun, aborigjen apo arti italian, futurizmi, dadaizmi, surrealizmi, është edhe kjo periudhë që është e realizmi socialist që jo të gjithë e kanë bërë dhe jo të gjithë e njohin, dhe ata që nuk e njohin do jetë mirë që ata e vlerësojnë. Ata do të thotë publiku jo shqiptar, por dhe publiku shqiptar e vlerëson jashtëzakonisht, jo tek ata që janë nostalgjik të periudhës ose të lindur në ato vite, sepse është një vepër arti ose është një periudhë që është bërë me sentiment, është bërë me shpirt, është bërë nga artistët që sot janë ende gjallë. Kështu që nuk mund të prezantojmë
një boshllëk për të mbushur atë që ne kemi pasur plot. Janë vepra shumë të mira që prezantojmë një epokë, që prezantojmë një periudhë, një periudhë që ne e dim shumë mirë, kështu që nuk kemi se të mbushim mendjen vetes, apo të gënjejmë veten, apo të gënjejmë të tjerët. Këto janë vepra, flasim vetë, janë të gjitha të ekspozuara, do të ishte mirë në këndvështrimin tim për linjën e re, që të krijoj një sallë dedikuar skulpturës shqiptare, sepse vëre që ka pak skulptur, po këtu nuk e them në sensin kritik të fjalës, thjesht është një observim që unë kam bërë në galeri. Vëzhgim. Një vëzhgim, është një vëzhgim, por dhe për vizatimin shqiptar, sepse të gjitha artistë, të gjitha piktorë vijnë nga vizatimi, vijnë nga lapsi, vijnë nga bardhëzia, dhe këtu nuk ka. Kështu që në atë pavion, në atë sallë, ne do kemi dhe skulptur dhe vizatim, sepse këto janë sallat, nuk mund të... Në që se galeria do të ketë një zirim, pse jo? Në që se do të ketë edhe një bar, një restorant, në një ambient të kuruar, pse jo? Në që se do të kishe një piesë të lulishës me skulpturat e mdhaja, pse jo? Të gjitha këto prapë kërkojnë buxhet, edhe nuk janë në mundësit e mija. Shpresoj që të mos mbeten ëndra në sirtar këto projekte që ju thatë, me gjitha të në gjithmonë, si gjithmonë, do të vazhdojmë të ndjekim në të gjitha ato që ju thatë dhe planet që keni. Ju falenderoj shumë. Të ngelen edhe ëndra në sirtar, dëshira ime është, por që të shpresh një dëshirë, të shpresh një vizion, të shpresh një ëndër, sepse në qofse ne i heqim luksin vetes tonë që të ëndërojmë, që në ngelet. A ka njëri që nuk ëndëron në jetë? Mendoj se nuk ka, ose kush është, okej, unë nuk ja kam zilin. Faleminderit juve. Faleminderit shumë për kohën tuaj.